Përshëndetje të gjithë dhe mirë se erdhët në një tjetër video në kanalin tim. Sikur se e keni parë në titull, sikur se unë ju kam lajmëruar, në videon e sotme kemi një bashkëpunim me një youtuber shqiptare. Kemi bashkëpunimi me The Deep Family dhe bashkëpunimi konkretisht është me Ermionën. Unë jam shumë e lumtur që e kam në kanalin tim. Jam kënaqur pa fund duke realizuar qoftë videon time, qoftë videon në kanalin e Ermionës. Nëse doni ta shihni gjithashtu do t'ju lë linkun në description box. Çfarë do të shihni ju sot? Sot ju do të shihni se si Ermiona më ka kontrolluar ditën time. Unë në momentin që ja propozova si video, mendova se ajo do të tregoheje mirë, me qenë se është një mami, me qenë se ka një djalë bukurosh, edhe ashtu do më trajtonte dhe mua, por ja që nuk doli ashtu, Ermiona ka bërë, nuk e di, më ka torturuar. Për ta parë konkretisht se çfarë po them unë, kalem tek videoja. Përshëndetje të gjithëve, për persona që nuk më njohin, unë quhem Ermiona dhe sot do i kontrolloj ditën Adisës. Mezi po e prisja këtë gjë. Adisa mendon se do jetë diçka lehtë, thjesht, por duhet të përfitoj një çik nga mundësia që mu dha. Shpesoj që ju ta shihni videon, po arsa do shijoj unë të kontrolloj Adisën. Po kaq kisha për tën, vazhdo me videon. Atëherë, si fillim, Adisa, dua që të zgjohesh herët. Themi në 7 të mëngjesit, është mjaftueshëm herët. Apo 6. Apo 5, jo. Të zgjohesh në orën 7 të mëngjesit dhe që të tiki gjumi, dua që të marrësh një tas me ujë të ftohtë, ti hedhësh dhe aku i brenda dhe të fusësh kokën. A do të zgjohet nga gjumi, se s'bën. Ok, Ermiona, ora është 7:04 minuta. 4 minuta mu desh që të përgatitesha për videon, kështu që jemi në orarin e duhur. Unë kisha vendosur alarm, zakonisht më pëlqen të zgjohem shpejt, jo në 7, as në 6, por ora 8 do kishte qenë mirë. Gjithsesi unë kam dëgjuar vetëm fillimin e videos për të vendosur alarmin edhe të filloja videon regjistrimin, por nuk i kisha dëgjuar fundin që ti nuk mjaftohesh vetëm që më zgjove në 7 të mëngjesit, por do edhe të mbush një tas me ujë, ti hedhe dhe akull, që mund të zgjohem më mirë. Jam shumë mirë në këto momente. Gjithsesi, hajde ta bëjmë sfidën deri në fund. Ky ishte tasi më i madh që kisha në kuzhinë, kam vendosur akull edhe ujë, edhe le të vazhdojmë. Zgjim më të mirë se ky nuk kam bërë ndonjëherë në jetën time, sidomos me këto copëza të akullit, por le të kalojmë tek videoja numër 2. Erdhi koha për të ngrënë mëngjesin. Për mëngjes mendova mund të bësh ose pancakes, ose betulla, ose waffle, ti ke në dorë. Po kur ti bësh, dua që të hedhësh te pjata shumë mjaltë. Vërtet shumë mjaltë, kështu, të përlyet komplet, dhe e di që ndosha nuk do e hash dot, por të paktën një kafshat duhet. E kam super ngjyrë, përlyer, nuk e di, me mjaltë. Edhe është mjalti që Maurico ka sjell nga Shqipëria dhe ajo çdo mëngjes edhe do më vrasë Ermiona që unë po ja çoj dëm. Gjithsesi një kafshat, unë nuk ja kaq shumë të ëmbla, do ta bëj. Është e shishme, po unë jam bërë gjithë mjaltë. Kalëm të video tjetër. Tani make-upi, sepse duhet vërë pak make-up. Ti a disa je yll pa make-up, je shumë e mirë, s'ke nevoj. Por, mendosa që për këtë video të lyesh, por jo si që do ti. E ke parasysh ato kukullat porcelani që i kanë ato kukullat faqet e kuqe, shumë të kuqe, që vë pa fund blash. Dhe ato duhet bësh, dua që të bësh një make-up si për gocë të vogël me faqet shumë të kuqe, me blash pa fund dhe për
përveç këtyre sytë, vetulla dhe buzët të jenë më të lehta. Jam gati të filloj make-upin, më pëlqeu shumë gjithçka çfarë tha Ermiona. Okej, mozat e kuqe nuk janë ndonjë gjë shumë e bukur që mua do më shkojnë, por rëndësi ka që pjesën tjetër të fytyrës më ka lënë që ta bëj sa më lehtë jetë e mundur. Edhe po filloj direkt të kap pak flokët. Do me thënë çdo gjë do tjetë letë përveç pjesës së mozave. Vërtet nisi në mëngjes pak si keq me atë akullin edhe ujë në fytyrë, por tani po bëhet më interesante edhe po e bëj videon me shumë qef edhe pa vështirësi. Edhe pankeket kishin dalë shumë të shishëm. Ermiona, unë hëngra një kafshat sepse ti kështu më the, por tani para se dalë, do hajë edhe një tjetër. Do bëj syt me një kafe të letë, shumë të letë. Tani erdhi momenti Ermionës, do thoja unë, sepse ka ardhur momenti i blushit. Ka marrë dy blushes, këtë pak më të erët, edhe këtë pak më si kukull porcelani. Okej, këto janë mozat e mia roz. Mjafton, madje kam tepruar pak. Kalojmë te flokët. Tani që make-upi u bë, sigurisht nuk mund të bësh një make-up në thonjza që dukesh si kukull e vogël, si vajzë e vogël, dhe mos të përshtaten flokët. Kështu që do bësh dy pishtaleca këtu sipër, si gocë vogël, dhe thjesht një fustan me lule, me shumë lule. Flokët duhet i bëj dy pishtaleca, që unë kam shumë vite pa kapur pishtaleca, por do përpiqem tani ta bëj sa më bukur. Okej, okay, një bishtalec. Bishtalecat i bëra, make-upin po ashtu, fustanin me lule e kam veshur. Tani le të shikojmë se çfarë do të bëj në vazhdim. Tani nuk ka lezet, me qënë se e bërë si kukull e vogël të rish në shtëpi, kështu që dua të dalësh në një dyqan, ose dyqan ose market, zgjidhe ti dhe dua që të bësh kërcimin Baby Shark. Baby Shark, tu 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 tu, Baby Shark. Dhe kur ta bësh këtë kërcimin, do e vendosësh te story në Instagram. Nëse nuk e ndiqni Adisën në Instagram, shkoni ndiqeni. Edhe do e mbash në story për një orë. Një orë është mirë, sepse djali im ka qef këtë këngë dhe do knaqe duke të parë ty në story duke e kërcyer. Okej, duhet të shkoj në një dyqan, edhe ose market dhe aty të këndoj këngën Baby Shark, edhe ta kërcej më duket, po edhe ta kërcej, të bëj një video, ta postoj në Instagram dhe ta lë për një orë. Ermiona, unë po dal më një herë, do gjej një dyqan, nuk e di se ku do mundem të gjej një dyqan që unë ta bëj këtë gjë pa u turpëruar edhe të më lejojnë që të filmojnë gjithashtu. Okej. Okay. Kam ardhur këtu te sektori pampersave të fëmijëve, meqense do të bëj Baby Sharkun. Edhe tani Eva do ta vendosë muzikën, do mund edhe të më filmoj mua për Instagram. Shpejt, se ka njerëz. Okej, mendoj se misionin e realizova me sukses, kalem të videoja tjetër. A, që knaqem me kërcimin e Adisës. Adisa ti kërcesh shumë bukur. Dhe me qënë se ke dal, dua të blesh sardele në kuti. Edhe të hash dy. Se di do i hash dot apo jo, unë nuk i kam që fare. Dhe për këtë arsye dua që ti hash ti. Okej, okay, duhet të shkoj te sardele, të blej sardele, besoj konservuara, jo të gjalla, edhe të haj dy. Unë se kam parasysh që janë sardelet, janë të vogla, po hajde ta kontrollojmë një herë. Hajde dikim nga këtu, bolgam nën. Sardelet. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Ja. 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 Ja.
sikur s'ka. Nuk kam më duke të. Shikëm e mërna tjetër. Unë kontrolova të gjithë supermarketin ku erdha tani edhe nuk ka askund sardele, kështu që po ndroj nga ndodhje. Edhe do shkoj të kërkoj në një supermarket tjetër. Dëgjova Ermiona, dëgjova. Thua, shiko çfarë më ke bër. Tani kam ardhur tek Chinatown, kështu quhet qendra tregtare, dhe do të futem në Carrefour që të mund të gjej sardele. Është e fundit shpresë, nëse nuk gjej as te Carrefouri që është rjet me ushqime internacionale, nuk besoj se do të ketë në vend tjetër. I gjeta më në fund, ja ku janë, kemi me tomato sauce, jo. Hot sunflower oil, këtë besoj. Tani, supozohet, okay, për marrë me vete nuk po e hap këtu edhe do e bëj sfidën në makinë. Ja ku është sardelja, do të hap. Së mos bëhem pis. Kam blokuar rrugën, nuk e një sekund. Dhe s'ka rrugë kjo. O bo bëjra peshk. O zotë. Jetë shumë e vështirë. Ermiona, uroj që edhe ti një ditë të bësh një video të tillë dhe unë të ta komandoj mirë jetën ty edhe ditën e çdo gjë që do më caktosh. Okej, fillojmë. Më tha të ha dy. Një e hëngra, kam edhe një tjetër. Që nga djekë se... Edhe një gjysëm kam betur. Iku dhe kjo, le të dëgjojmë, kështu me duar pis, sfidën tjetër. Dhe për ta mbyllur në mënyrë të bukur, Adisa. Ashtu si që me roba, do hidhesh në pishin. Do hidhem në pishin. Me roba. Okej, po ikin nga supermarketi, gjatë rrugës për të pishina do mbledh veten. Sa po erdha tek pishina, por kam ardhur me një ilet vogël, kam hequr fustanin, por gjithsesi kam veshur një fund me lule, edhe një kanatiere, kështu që uroj Ermiona mos mërzitet, por nuk doja që ta prishja fustanin, ndaj ndryshova veshjen. Tani, para se të hidhem, që të realizoj sfidën time të fundit nga Ermiona, dua ta falenderoj që ishte pjesë e kanalit tim, dua ta falenderoj që ishte pjesë e videos time dhe t'ju rikujtoj të gjithëve që të kaloni në kanalin e Ermionës për të parë videon tjetër që kemi realizuar bashkë. Tani, si me ndoni, gati, unë po hej shapka ndërko. Në funde, po më shikojnë edhe komshin tani. Ja. Dhe? Në shumë top! Në shumë top! Është mersi shftot, nuk e di pse uji që nga sot ka shftot. Gjithsesi, shihemi në videon tjetër, mos harroni subscribe kanalit për më shumë video të tjera. Unë u kënaqa duke i treguar se çfarë duhet bënte Adisa. Shpresoj të jeni kënaqur dhe ju paq sa unë. Më pëlqeu shumë ky bashkëpunim, Adisa edhe një herë të falenderoj sepse e vërtet shumë e mirë si person. Ne kemi muaj që flasim që në maj më duket. Dhe gjithmonë sa që kam folur me ty, më zhdukur si kur flas me një shoqe që njoh nga afër dhe pse jemi larg. Unë t'uroj gjithë të mira dhe suksese, shkofsh sa më larg sepse vërtet e meriton. Kështu që mos harroni t'i bëni subscribe, comment, like në mënyrë që të rritet sa më shumë Adisa. Dhe gjithashtu kemi dhe një video të dytë te kanali im, nëse dëshironi shkoni ta shihni. Ju pus të gjithëve dhe kalofshit mirë. Thank you.